Po i merë mostrat e gjakut. Për rezultatin për gjendje në saj shëndetsore, nuk do të pranojnë në këtë institucion shëndetsor. Aparati për analizat biokimike në qendrën kryesore të mjekësis familjare është jashtë funksionit që një muaj. Prandaj, qytetarët e komunës e Dragashit duhet të bëjnë analiza diku tjetër e të marrin rezultate në qendra tjera të mjekësis. Ata u shprehen të shqetësuar për këtë vështirësi që po ju shkaktohet. Pse me shku në preza mi bo të kom në komunë të omi, pse mi bo privat analizë? Edhe një kjerë e sen me abot mushje me shku në preza, edhe shpenzimet me amarë. Shema mund më nodhe në njerë, që kom nevoj analizat me i bo sa ora, e jo me pritë. Ajo ndikon shumë. E shërbimet e analizave biokimike po i shohin të domosdoshme. Po jo është mirë të mami i skaqish, ti bëj shërbime mjekësore këtu, analizat të vetër. Da vi natalitet. Kjo është qendër e mjekësisë dhe është domosdoshme të kryhen shërbime të tilla. E si pas drejtorit të shëndetësisë në këtë komunë, Behar Brenolli, tashmë është nënshkruar kontrata për regulimin e kësaj aparature. Riparimin e aparatit për analizat e biokimisë është deshur ta bëjmë përmes tenderit për shkak të vlerës së lartë monetare. Ne sot kemi nënshkruar kontratën dhe presim këto ditë të përfundojmë procedurat dhe aparatit të jetë në funksion dhe të bëjnë të gjitha analizat. Ndërkohë pacientët i kemi dërguar në dy qendrat më të afërta. Ndërka që analizat po kryen në hapsirat të improvizuara për shkak të rinovimit të qendrës kryesore të mjekësis familjare.